Sot ai është 35 vjeç. Ishte ende një imitur kur rrëmbye në sy të shokëve dhe stafit pedagogjik nga përtej kangjellave të shkollës. 12 vjeçar aso kohë doli që në mëngjes nga shtëpia kur u nis për në shkollë. I tha motrës sa atë ditë pas shkolle do të ikte në dyqan, a dhe më pas do të kthehej në shtëpi. Doli ditën që kishte ditëlindjen, kur më 5 prill, sot do të kishte festuar 35 vjetorin. Që nga ajo ditë Xhevair Gezdari nuk do të mund të do të festonte ditëlindjen e tij bashkë me familjen. Në orën 10 të mëngjesit kur ai ishte shumë pranë shkollës, kur ishte ende ora e pushimit dhe për pak duhet të futej në klasë, ai nuk mbërriti kurrë. 20 metra nga shkolla, Xhevairi u rrëmbye nga njerëz të panjohur. Kur e motra avi kthehet nga shkolla dhe pyet nënën se ku ndodhej Xhevairi, ajo i pohon se ndoshta po luante me shokët, duke mos ditur asgjë mbi atë që kishte ndodhur. Kalua 24 orë nga ajo ngjarje dhe asgjë nuk u mësua për fatin e 12 vjeçarit, as nga shokët e klasës, as nga vetmësuese Miranda. I ati i Xhevairit denoncon humbje në polici, që nga ajo ditë kaluan vite pas kësaj dhe asgjë nuk dihet për fatin e Xhevair Gezdarit. Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë do fokusohemi te rrëmbimi 12 vjeçarit Xhevair Gezdarit, djali i cili rrëmbye rrugës teksa po ikte në shkollë. Kjo histori rivjen sërish në studion e emisionit Pa Gjurmë, pasi ka mbritur një dëshmi vërtet tronditëse për Xhevair Gezdarin. Me mua në studio është motra e tij, Avi, mi mbrëm Avi. Dhe mirë se erdhe në studion e emisionit Pa Gjurmë. Avokat, edhe njëherë mi mbroma, do t'jemi sërish në këtë pjesë të dytë për të folur për historinë e Xhevair Gezdarit. Avi, ka mbritur një dëshmi tronditëse, një dëshmi që ju jeni informuar për para se të vinit në këtë transmetim. Regjia në këtë momente do t'a japi këtë dëshmi, është një ish oficer policie që ka ardhur në ambientet e televizionit të Report TV me vullnetin e tij të lirë dhe ka dhënë këtë dëshmi. Fytyra e tij nuk do dali në ekran, ne jemi munduar që dhe zërin ta ndryshojmë për arsye që më kuptoni të dashur miq, por vjen kjo dëshmi nga një ish punonjës i policisë asaj kohe, kur është zhdukur ky fëmijë i cili është marrë në mënyrë intensive me kërkimet e Xhevair Gezdarit. E ndjekim të dëshmi dhe rikthehemi në studio. Në vitin 1995, në kohën që u rrëmbye Xhevair Gezdari, gati 30 metra larg oborrit të shkallës, i ka ardhur pranë një makinë ngjyrë zezë, nga ku ka dalë një shtetas i huaj, rreth 38 deri në 40 vjeç. Ai është afruar Xhevairi duke gënjur me çokoladë dhe karamele. Më pas e ka rrëmbyer. I që ka marrë Xhevairin ka qenë pjesë një kompanie private e licencuar në ato kohë nga kompania, e cila do të operonte në Shqipëri, e cila prej disa kohësh ishte në periferi të Tiranës në Petrelë. Kjo kompani mbante mjetet e tonazhit të rënd në oborrin e shtëpisë së familjes Gezdari. Sipas burimeve që unë disponoj, në dosjen e Xhevairit ishte shkruar se djali ishte mbytur në liçenin afër shtëpisë. Në dosje kishte edhe shumë emra të personave që dyshoi se mund të kishin gisht në zhdukjen e të miturit. Ani që ka rrëmbyer 12 vjeçarin quhet dhe është nga një emër i njohur për mediat italiane dhe në Ballkan për trafikimin e fëmijëve, i cili fshihej pas kësaj kompanie për të realizuar rrëmbimet. Pas dy ditësh nga ngjarja në Petrelë të Tiranës, rrëmbehet edhe një tjetër djali, një mësuesje. Kompania ishte në lëvizje nëpër qytete të tjera të Shqipërisë. Sipas dëshmive të mbledhura nga uniformat blu në atë kohë, Xhevair Gezdari është shoqëruar nga dy persona të rritur, të cilët kanë bërë të mundur në kalimin e shtetit grek dhe më pas kanë kaluar në disa shtete tranzit për ta dërguar në shtetin Butan në kufijme Himalajet. Këtu ndodh blerja e qenieve njerëzore, por fati i djalit nga Petrela ishte i tillë që nuk mund të shfrytëzohej për trafik organesh për shkak të moshës, por megjithasa është jetë shitur në shtetin kanadez. Sipas burimeve konfidenciale në vitin 2016, vjen një telefonat nga shteti kanadez për Xhevair Gezdarin dhe më pas telefonata u ndërpre. Një dëshmi tronditëse ka mbërritur për 12 vjeçarin asaj kohe që dyshohet se u rrëmbye teksa po ikte në shkollë. Avi, ju keni në dispozicion tashmë edhe emrat e personave që dyshohet se kanë rrëmbyer vëllain tuaj. Keni bërë denoncim polici pasi është një dëshmi vërtet tronditëse. Të deklarojnë emrat kush e ka rrëmbyer vëllain tuaj, dy shtetas italian, avokat, të cilët atë kohë ishin në Shqipëri, punonin në një kompani
absolutisht jemi munduar që mos t'japim emrin e kompanisë edhe emrin e këtyre shtetasëve italian pa u verifikuar deri në fund këtë informacion, por është e rëndë. Është mjaft e rëndë, është kriminale. Është kriminale. E keni denoncuar në polici? Po, e kanë denoncuar babi. Kur ka ndodhur ky denoncim? Ditët e para, 95-s, domethënë. Që në momentin që, që erdhi kjo dëshmi. Po. Zotria që ka dhënë këtë dëshmin ka qenë punojës i uniformave blu. Pra tregon mas mirë i korrupsionit. Pasi ka hequr korrupsionin rrobat e policisë, atëherë ka shkuar në familje dhe ka dhënë këtë informacion. Pra përveç korrupsionit është edhe frika që shteti nuk e mbron dot këtë punojës të organeve të veta dhe ai në mënyrë private ka vajtur tek familjarët dhe ka treguar për atë informacion që ai e di dhe është mjaft i bindur që këta dy shtetas italian që e kanë rrëmbyer të fëmi e kanë rrëmbyer për ta trafikuar. Dhe kur u rikthye në fokus historia e Xhevair Gezdarit, 12 vjeçarit, avokat që u rrëmbye në oborrin e shkollës, ky zotrina kishte ndjekur në transmetim live këtu në Report TV, na ka marrë në telefon dhe ka ardhur në ambientet e reportit dhe ka dhënë të dëshmi. Absolutisht do ta ruajmë anonimatin e tij, pasi nuk është e rëndësishme që të nxjerrim emra në këtë transmetim, por është e rëndësishme informacioni. Në vitin 1995, thotë, është gjetja e fëmisë. Absolutisht. Ajo është gjithçka. Në vitin 1995, në kohën që u rrëmbyet Xhevair Gezdari, gati 30 metra larg oborrit të shkollës, thotë, i ka ardhur pranë një makinë ngjyrë zezë. Nga ku ka dalë një shtetas i huaj italian, jep dhe moshën, ka qenë 38 vjeç. Kam dhe emrin këtu në skalet. Moshën e italian. E italianit, i cili kishte disa kohë që jetonte në Shqipëri, ishte vendosur në zonën e Petrelës me një kompani. Dhe këta zotrin kanë ardhur shpeshherë në ambientet e shtëpisë tuaj, në oborrin e shtëpisë. Pasi pa isjet i lini në oborrin e shtëpisë. Pra ata kanë studuar mirë terrenin. E kanë parë Xhevairin. Kanë parë dhe familje e Xhevairit, një familje thjesht, e cila sado që mund të shkonte në kërkimin e atit pjestarit familjes, nuk mund që të arrinte deri atje sa ti cononte këta, sepse nivellet e korrupsionit ishin mjaft larta, ishin në nivellet larta dhe nuk arrinte dot familja e Xhevairit shkonte deri tek nivellet e larta të superstrukturës. E kuptoj çfarë doni thoni, por një tjetër skandal ndodh me policinë asaj kohe. Sipas burimeve thot zotria që un disponoi, ka qen pjesë e policisë dhe i ka patur dosjet në përduar, i ka lexuar vet. Në dosjen e Xhevairit ishte shkruar se djali ishte mbytur në një liçen afër shtëpisë. Kjo, si ka mundësi që policia... kjo e rëndon akoma më tepër organet e policisë, i rëndon akoma më tepër sepse ka qenë çdo gjë e planifikuar dhe në mbështetjen e këtyre uniformave blu të asaj kohe. Pra, policia shqiptare ka qenë në shërbim të këtyre trafikantëve. Kishte dy emra të dy personave që kishin rrëmbyer vllain tuaj dhe në dosje shënon që djali është mbytur. Që nuk ekziston ajo. Nuk ekziston sepse ka qenë një ditë pa shi, pa ujë. Por dhe pra, nuk e besoni pistën që Xhevairi mund të ketë shkuar dhe mund të jetë mbytur. Jo, kur, për arsye se nuk ka pas shi, nuk ka pas ujë dhe tjetër kishte dhe rrugë këmbësore në anën tjetër. Dhe ta mendosh. Por dhe nëse ishte mëngjes, po nisej për shkollë. Por dhe nëse do ta besojmë variantin që ka dhënë në organet e policisë të asaj kohe, në raportin që kanë bërë e zëm të, që është mbytur Xhevairi. Do kishte lënë shenjë. Atëre, do të bëhej një hetim, do gjendej trupi i pajet të këtij fëmije të mitur në lumin atje ku është mbytur dhe do kishte filluar dhe një hetim dhe do kishim dhe një vendim gjyqësor. Do kishte para, një përfundim kjo histori. Do kishte dhe përfundim. Do kishte një shenjë. Ju kuptoj. Ne mbrëmjen e sotme dham vetëm në shtetësinë e këtyre dy personave, pra janë italianë. Kemi emra të gjitha, nuk do t'i bëjmë publike. Zotria që ka dhënë këtë informacion thotë se dy italianët me origjinë pra nga Italia janë emra të njohur jo vetëm për mediat italiane, por dhe në Ballkan për trafikimin e fëmijëve. Për veprat e tyre kriminale. Dhe realisht, dhe në direkt këto emra googluam, pam dhe kishte lajme pafund për këta persona. Po ky është skandal, avokat. Ky është skandal. Të dish dy emra të dy personave të akuzuar për trafikim fëmijësh. Dhe, që dyshohet që ka rrëmbyer 12 vjeçari në asaj kohe dhe mos ket asnjë lloj reagimi nga policia dhe policia të shënojë në dosje që fëmia është mbytur dhe ta mbyllë atë dosje. Jo vetëm organet e policisë. Ne kemi edhe prokurorinë,
janë të dyja, sepse nuk është vetëm policia që do të raportoi këtë fëmijë të humbur, por është edhe prokuroria që do të hetonte këtë çështje. Por kemi dhe pikat e kalimit kufirit, si ka dalë ky fëmijë, atëherë do të thotë që ky fëmijë ka dalë në mënyrë korruptive, në mbështetjen e organeve të policisë, dhe në mbështetjen e organeve të prokurorisë. Por, zotria në fjalë thotë, pas dy ditësh nga ngjarja në Petrelë të Tiranës që u rrëmbye ky fëmijë, rrëmbet dhe një djalë tjetër, i një mësuesje, por fatmirësisht ai shpëtoi, u rikthye në familje. Nuk është bërë mediatike fare historia e një fëmije tjetër, të një djalit të një mësuesje, nuk kemi si japim emra tashmë, që u rrëmbye dy ditë pas vllajt e avit, të Xhevairit. Dhe që thotë, kanë qenë këta dy shtetas italian që kanë rrëmbyer dhe këtë djalë. Që thotë janë është kapur nga policia. Metodat e organeve të policisë janë akoma me metodat e vjetra që mos të raportojmë situatën, sepse po të raportojmë situatën për ngjarjet që ndodhin, do të kemi minuse dhe kjo vazhdon deri në ditët e sotme, që organet e policisë në momentet caktuara nuk raportojnë të gjitha situatat që ndodhin në territoret ku ata menaxhojnë dhe administrojnë, qoftë inspektorët e krimeve, po qoftë edhe patrullat e policisë, duke lënë shtekun hapur për një korrupsion dhe duke fshehur dhe krimin dhe duke e sjell një pasiguri në vendin tonë. Nëse kjo histori është e vërtetë, është e tmerrshme. Është mjaft e vërtetë, jo e vërtetë. Kompania thotë, zotria në fjalë, ishte në lëvizje në qytete të tjera të Shqipërisë. Sipas dëshmive të mbledhura nga uniformat blu të asaj kohe, Xhevair Gezdari është shoqëruar nga dy persona të rritur, të cilët kanë bërë të mundur kalimin në Greqi dhe më pas e kanë kaluar në disa shtete të tjera për ta dërguar në fund në shtetin Bhutan. Në Azin Jugllindore ndodhet mbretëria Bhutan. Është dërguar në Azin Jugllindore. Po. Lëvizjet mjafton dalja nga Shqipëria, po. Pasi qëllimi ka qenë trafikimi i këtij fëmije. Trafikimi mjafton dalja nga Shqipëria sepse ashtu siç e kemi thënë dhe në emisionin e kaluar, mjafton vështirësitë e para kanë qenë në Shqipëri për prodhimin e dokumentacionit dhe për nxjerrjen e këtij fëmije të mbitur që ktej. Me daljen nga ky shtet, dokumentacioni riprodhohet i falsifikuar i gjithë dhe ai fëmijë mund të kaloj pasaj në pikat e tjera të kalimit. Nuk e dim çfarë ka ndodhur me jetën e vllajt të avit. Ne nuk dim sot se si është Xhevairi. Është e vërtet. Sot nuk e dim Xhevairi. Se si mund të jetë sot, është shërbitur, kanë kaluar shumë vite. Por përpara disa kohësh, dhe flasim për vitet e fundit, ka mbritur një informacion që ai mund të ndodhet në Kanada. Dhe aty është birësuar. Pjesa ja të marrë fej vet motra. Si u arrit ky informacion? U mor vesh? Po si, jo si mbërriti, po konkretisht çfarë thot ky informacion? Si mund të ketë mbërritur në Kanada vllai juaj? Sipas thashë teme, domethënë që ndodhi për Kanada. Po. Është i shitur, domethënë është i birësuar. Është i birësuar. Por s'kemi asnjë lloj fakti që ta faktojmë. Thjesht një thashë teme. Dhe kjo më shtyn mua që un ta bëj kërkimet sa më shumë, sa më shpejt. Shumë ky thashë teme që thoni ju. Ju i erdhën ja u than njerëzit rreth. E kam dëgjuar. Apo duke kaluar rrugës kështu. E kam dëgjuar larg shtëpisë, domethënë kam qenë në udhëtim. Në udhëtim. Dhe e ke dëgjuar që shikoj se Xhevairin e kanë të trafikuar në Kanada. Po. Por ende nuk e dihet, nuk është verifikuar. Regjia në këtë moment do të japë edhe një herë pasaportën e tij, Xhevair Gezdari, quhet të dashur miq. Ka lindur në 24 mars të vitit 1983, vetëm përpara pak ditëve. Kishte ditëlindjen. Kishte ditëlindjen vllai juaj. Aktualisht do të jetë 36. 36 vjeç, ka humbur çdo kontakti me familjen, është rrëmbyer më saktë në 5 prill të vitit 1995 në oborrit, shumë afër oborrit të shkollës. Ka qenë mëngjes, është nisur me çantën për të shkuar në shkollë dhe më pas nuk dihet asgjë për fatin e tij. Të tjera skandale zbuluan për historinë e Xhevair Gezdarit, ku në polici dosja e tij është mbyllur, dëshënuar që i vogli asaj kohe, pra 12 vjeçari, është mbytur në një liçen pranë shtëpisë. Që nuk ndodhet, nuk ka ndodhur. Që nuk ka ndodhur, familja nuk e beson. Por një ish punojës policie i asaj kohe që është marrë me kërkime për historinë e Xhevair Gezdarit pas shumë vitesh reagon dhe tregon se uniformat blu të asaj kohe kanë arritur të zbulojnë dy persona që e kanë rrëmbyer djalin 12 vjeçarin Xhevair Gezdarin, më pas e kaluar në shtetin në Greqi dhe më pas ka kaluar në shtete të tjera dhe dyshohet sipas familjes se mund të jetë birësuar në Kanada. Nëse keni informacion të dashur miq, jeni të lutur të kontaktoni qoftë
anonim në dy numrat tan të telefonit që ndodhen poshtë ekranit për të zbuluar të vërtetën, çfarë ndodhi me 12 vjeçarin e asaj kohe. Jeni duke parë pasaportën e tij. Avi, e di që sot nuk do të më japësh një mesazh, pasi mesazhin e ke përkthyer me disa rreshta që ja ke kushtuar vllajt tënd. Po. E do më lexosh mbrëmjen e sotme. Do të lexoj. Xhevair valla, kur të pyesësh babi ku je, ta ka marrë Zoti e mës ta kthe. Kur të thuash babi më ndihmo, fizikisht trupi ti më nuk jeto. Don të thuash babit për gjithçka, nuk mundesh, jetojmë pa baba. Xhevair valla, babi na ka lënë jetim, ti nuk e din. Ke një nën ke shtëpia të thërret ku je biri im. Eja të lutem, puthi ato duar, mos e le me lotë për qafoje e fort. Me këto reshta e informon se çfarë ka ndodhur pas zhdukjes së ti, që baba i ndroi jetë me pengun e madhë për Xhevairin. Po, është që ka lënë amanet, dhe amanet i ti duhet të shkojë në vendin e duhur. Dhe uroj dhe shpresoj të zbaret kjo e vërtet, kjo dëshmi ishte vërtet tronditse. Unë uroj që ai të jetë birësuar, të jetë shëndoshë mirë dhe të jetë në Kanada. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Do jemi sërish në ditët në vijim, pasi thuaj se çdo ditë vjen në zyrat tona dhe kërkon të dish informacionet. Të gjitha do t'i verifikojmë, pasi dhe ne kemi informacionet tona që nuk i bëjmë publike, pasi avokat duhet thënë. Për shumë të humbur që trajtojnë në këtë studio, jemi të detyruar që një pjesë të mirë të informacioneve mos t'i bëjmë publike derisa t'i verifikojmë deri në fund. Uroj dhe shpresoj të arrim në gjurmët e vllajt tuaj. Të falenderoj. Falenderoj, falenderoj avokat. Faleminderit. Dashumiq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bash do takohemi nesër ora 19 live si gjithmonë këtu në Report TV. Deri atëherë natën e mirë.